Vrasjet e kutisë së akullit. Në vitin 1965, Fred dhe Edwina Rogers jetonin në Houston së bashku me djalin e tyre të rritur, Charles. Familja kryesisht ruante veten në lagjen e tyre të qetë, veçanërisht duke pasur parasysh sjelljen izoluese dhe antisociale të Charles. Në fakt, shumë fëmijë nuk ishin as të vetëdijshëm që Charles jetonte në shtëpi me prindërit e tij, sepse ai dilte nga shtëpia çdo ditë para agimit dhe nuk kthehej deri në fund të natës. Kur një antar I familjes nuk kishte dëgjuar për Rogers për disa ditë, ai thirri policinë e Houstonit për një kontroll të mirëqenies së tezës dhe xhaxhajt të tij të moshuar, patrullat nuk mundën të gjenin Fredin dhe Edwinën. Por vunë re ushqim të ulur në tryezën e dhomës së ngrënies, ata hapën frigoriferin dhe vunë re pako të shumta me mish, të vendosura mjeshtërisht njëra mbi tjetrën, më pas ata vunë re dy koka njeriu në koshin e perimeve. Oficerët e tjerë mbërritën në vendin e kut dhe ngadalë hoqën nga frigoriferi paketat plot me pjesë të trupit të coptuara, eshtrat ishin ato të Fred dhe Edina Rogers. Policia konstatoi se Edwina ishte rrahur dhe qelluar brutalisht, ndërsa Fredi pësoi një traumë të fortë në kokë. I kishin nxjerr syt dhe I kishin hequr organet gjenitale, të brendshme të çifteve ishin derdhur në tualet. Charles nuk gjendej askund, natyrisht, Charles ishte I dyshuari kryesor në këtë krim të tmershëm, megjithatë, ai dukej se ishte zhdukur nga faqja e dheut, megjithse policia ishte në gjendje të mblidhte prova rrethanore kundër tij, Charles Rogers nuk u gjet kurrë. Në shkurt të vitit 1957, një student kolegji u përplas me eshtrat e një djali të ri në pyllin e Filadelfias dhe raportoi zbulimin e tij të tmershëm në polici. Djali u gjeti rrahur keq dhe u pre në një kuti të vjetër koshi, identiteti I tij nuk dihej. Disa persona dolën me informacione në lidhje me rastin, por policia nuk ishte në gjendje të verifikonte dëshminë e askujt. Një grua, Marta, pretendoi se nëna e saj abuzive e bleu djalin nën çatin e tyre. Ai ishte subjekti abuzimit fizik dhe seksual, ajo që e bëri policin të interesohej për historinë e Martës ishte njohuria e saj për detajet që nuk ishin bërë publike, ajo pretendoi se pak para se djali të rrihej për vdekje. Ai hëngri fasule të pjekura, gjë që vërtetoi autopsin, ajo. Gjithashtu pohoi se ai ishte larë para vdekjes së tij, gjë që përputhej me gjetjen e mjekve për gishtat e krasitur me ujë, megjithse dëshmia e Martës dukej se përputhej me provat. Historia e saj thelbësore e sëmundjes mendore e bëri atë një dëshmitare jo të besueshme. Një tjetër drejtim erdhi nga një psikik, I cili përshkroi me saktësi një shtëpi kujdesi afër vendit ku djali ishte gjetur, pa e parë ndonjëherë Remington Bristo, një punonjës në zyrën e ekzaminuesit. Ndoqi udhëzimet e psikikës për në shtëpinë kujdestare brenda, ai zbuloi një kovë që përputhej me përshkrimin e kutisë së kovës ku u gjet djali, ai gjeti gjithashtu batanie të ngjashme me atë që ishte mbështjellë rreth trupit të djalit. Për shkak se nuk kishte prova të vërteta inkriminuese. Kundër prindërve birësues, gjetjet e Bristo u hodhën poshtë gjithashtu. 62 vite më vonë, rasti I djaloshit në kuti është ftohur, teknologjia e rindërtimit të fytyrës ka ofruar imazhe tallëse të asaj se si djali mund të duke I gjallë, por askush nuk ka dalë ndonjëherë për ta pretenduar atë. Gjithashtu janë tentuar testet e ADN-s dhe dentare, pa sukses deri më tani, identiteti I djalit në kuti mbetet I panjohur edhe sot e kësaj dite.